ne kemi dëgjuar nga zotri Muaremi që ju vet keni aplikuar metodën me vajguri. Mund të tregoni në cilin fas të smundjes keni qenë dhe cilat janë ato përfitimet që ju i keni pas përdorimit të vajgurit? Jo, falenderoj shumë. Unë kam vujtë 10 muaj. Po? Dhe 20 vjetë që në të di. Keni dëgjuar ligjëratën e zotria Gjani që kemi në studio? Po. Zonja Fatime, ju keni vujtur nga kanceri, apo? Po, i kam vujtë 10 muaj. Kam vujtë 5 muaj të osmës, kam vujtë 5 muaj të depresionit, kam vujtë migrenës, kam vujtë prej zemrës, kam ti i lasë dhe me konë zemrës, kam ti i lasë për mushni, kam ti i lasë për vesh. Si jeni tash pasi që keni përdorur vajgurin? Keni konsultuar mjekët pas përdorimit të vajgurit, cilat janë rezultatet që janë të fundit për juve? Pa, rezultatet janë gjithë të shumë mirë, unë asë një smuj më në tërë të amin të kam. Asë osëm, asë migren, asë i lotë e më kërë të mbi, gjatë e gjithë.